mësule të fishë mërcullur edhe Simon Leshi, që më tha jam me kanunin dhe më del as me kanun as me ligjë. Kanuni e ka se në qota se unë do t'a kësha ndarë vajzën e Simon Leshit, të ja lija në rrugë ose t'ja qoja në shpi, i kisha unë një gjak bërë Simon Leshit. Tani ti me ish vjerin si e takuar as njerë burë me burë. Nuk kanon as një loj takimi, as në ligjë, as në gjukatë s'ka ardhur, as në peqëri me njerëzë me ato, nuk më ka thënë as një loj përgjigje. Për kundra zi ka thënë vajza ime më ka ngjarë mua, do i rrisi vetë fëmijët. Goja Simon Leshit. Kjo tani gjen momentin ku unë nuk kam lek, nxirr protektin, mos e kanë këto një protekt tjetër. Tu në mendarje në ato të malon, fajnë prap mua. Jo, po sikur unë larkë qofë me burrin tim, ku do shkoj? Qarë më kërkoj? Dhe sa është vlera e këti detyrimi? Se nuk e të mbashoj. 15-15.000 euro. 15.000 euro? Po. Mi faktojnë ti 15.000 euro? Ti si e me faturë. Mi faktojnë ti. Po ti the 10.000 euro njërë, kur e ndrove 15.000? Ti këtën 10.000? Nikolini më ka thënë 10.000, kur e ndrove? Jo, aqë janë zona jeni. E ndrove tani, e bërë 15.000? Jo, që i zetë, ma faktot të një borgjin. Zonja Eli, ose dhe të marrë lekët, ose dhe të marrë pjesë në shpi. Unë do të ndajmë larkë qoftë me burrin. Ka materialet, unë du pjesë në shpi. Shojmë pak si ka votuar publiku. Publiku është me Nikolinin. Falemderit, publiku. Falemderit. O, Nikolin, lërë falemderit o zotrize, të kërkon 20.000 euro kjo. Po, nuk e merë, zonja Eli, të me faktoje ato lekë mua. Të me faktoje, të thotë, këta lek djerësa ime që i kam pasë kutit. Po djerësa ime, ja. Të gjitha i ke pasë kutit. Unë janë një borgjën, jo që i kam për tja dhënë, janë një si borgjën. Mbaj përgjësi që i kam marë materialet e kësaja, për tja bërë në derë, jo që të një dhënë. Po prit, më prit. Po si kam kutit të hapur. Po si a një ti njerë, si a një, o zonjë, ja ke sjell vetë vlajt, apo ti mori me zorë vlajt. Jo, vetë. Se tani, detyrime ka vetë. Jo, jo, më dëgjojë. Vetë kam sjell. Të lutem, se ju vini nga Gjermania. Po. Dhe ti tani besoj që ligjin e njeh. Po nuk ka ardhur një ditë me mtaku. Se ky njeh kanunin ti njeh. Një ditë, tani një ditë. Sepse zonja kishte ngrit akuzë kur unë kam akuzuat. Ajo kishte thënë se unë kam kërcënu zonjën. Jo, mos e. Jo me zonjën. Se kam kërcënu zonjën asnjëherë. O zonjë, të lutem tash. Nuk e dash ta. 15.000 euro. Se nuk e taku prindrit tuaj. Ai ku zonja nga shtëpia. Po vi unë taku. Se mi është ky prind. Më mbaj veri të prindit për zonjën. Prej zonjës tu. Prej kësaj këtu. Jo. Se më kanë thënë prindrit mua tani, ti më ke thënë gjithë zebetet e gjërat. Po sa herë kam marrë pas probleme edhe me ty. Gjithmonë kemi pas konflikte. Nuk na ke thënë gjërat, na ke marrë fshehur, ti e ke ditë diçka. Ne ato pretendojmë se unë do të kthehem prapë me zonjën. Kurrë një jetë. Po ndoshta edhe kthehesh ti.